mershme, tenton të përdhunoj 11 vjeçare në mes të ditës, ndërhyn një kalimtare. Rreth orës 13:15 minuta të ditës së sotme në qendër të Prizrenit, ka pasur tentativë përdhunim seksual ndaj një të miturë të moshës 11 vjeçare nga komuniteti RAE. Viktima e rastit, e cila ishte një vajzë që kërkon lëmosh, që është joshur nga një dyshuar me një pije, por fatmisisht e mitura ka shpëtuar për shkak se disa kalimtarë e kanë parë ngjarjen. Rastin e kanë konfirmuar dhe zëdhënësi policisë së Prizrenit. Rasti ka ndodhur në orën 13:30 në urën e Gjurit. Një i rritur e ka joshur me një pije të miturën që kërkon lëmosh, por rasti ka mbetur në tentativë. Ka thënë zëdhënësi policisë së Prizrenit. Ai shtoi gjithashtu se personi dyshuar për këtë rast mendohet se nuk është nga rajoni Prizrenit dhe se policia është ende duke kryer hetimet e nevojshme. Për ngjarjen ka reaguar dhe asamblisti i lëvizjes vetëvendosje në Prizren Ilir Gashi, i cili ka qelluar që të jetë edhe dëshmitar. Ai në rrjetin social Facebook ka shkruar se vajza kishte shpëtuar fal një reagimi të një familje nga Prishtina që jeton në Perëndim dhe fal një nëne të guximshme. Sot në mesditë, në zemër të Prizrenit, nën urën e Gurit, një person ka tentuar ta dhunoj apo ta shfrytëzoj seksualisht një të mitur 11 vjeçare të komunitetit RAE. Rasti u zbulua fal reagimit të një familje nga Prishtina që jeton në Perëndim, fal një nëne të guximshme. Fatmirësisht, shkruan Gashi. Ai ka treguar detaje se i dyshuari ka ikur nga vendi i ngjarjes, ndërsa të njëjtën gjë ka tentuar ta bëjë edhe viktima e mitur, por ishte ndaluar nga dëshmitarët derisa erdhi policia. I dyshuari i ka ikur nga duart e shokut tim, i cili më priste te ura, pasi që edhe viktima i mitur synonte të ikte nga vendi i ngjarjes. Së bashku me shokun tim siguruam që viktima të mos largohet derisa erdhi patrulla policore, shkruajti Gashi në Facebook.